إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الله استندرشم مصبر فلمنرم الله سبحانه وتعالى إتسلنا كمنصوة جذة كتيامي نكدفانت që të flasë në diçka prej dinit Allahut subhanahu wa ta'ala. Pas asaj falemendrojmë vëllezrit të unitetit që kanë marrë këtë hap dhe lusë Allahut subhanahu wa ta'ala që kjo vepër, kjo sakrificë që të jetë në peshorën apo në mizanin e tyre në ditën e kiametit. Vëllezër të ndershëm, për temën e dinit dhe thotë që Kur'ani është ilaç për njerëzit, apo shërim për njerëzit. Ne të të cekim bidhën ila e ta'ala në fillim disa ajete që Allah subhanahu wa ta'ala i ka prunë në Kur'an dhe thot Allah subhanahu wa ta'ala thot Ja ejuhan nasu qad gjaatkum mauridhatum min rabbikum wa shifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmetun lil mu'minin Allah subhanahu wa ta'ala në ka të ajetot oju njerëzi me të vërtet juve ju ka ardhë këshila Dhe Kurani, libri Allahun subhana wa ta'ala prej Zotit të juve i cili është shifat, është shërim për ato që është në krahërort e juve dhe udhëzim dhe mëshirë për besimtar. Precis, mëshirë për besimtar. Pastaj Allah subhana wa ta'ala thot në jetin tjetër يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس الله سبحانه وتعالى thot nga barqet e tyre do thot nga barqet e bletës del lang do thot del mjal ngjira e cila është e ndryshuar apo po mjal të mali mjal gushtoje mjal bagremi mjal ta ja lloj lloj ngjira e cila çka është ka ilaç në ta dhe thot në mjaltën të cilën dhe thot ju e hani edhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar në Kur'an në hadithin e tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka ardhur një njeri një sahabi është ankuar te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që vllavi i tij ka problem me barkin ka thon pejgamberi alaihi salatu wasallam e jepi le të pi mjalt le të pi ka thon ne të haje le të pi mjalt Kartë në jesrit, ka thonë prapa në kodë vlovi jam, ja rësullë Allah prej barkot, ka thonë thuj, letëpije, mjalt, ka artë për streti, ka thonë thuj, letëpije, mjalt, se mjalt është ilaq e ka rendë bark i vlovi tantë. Nuk ka mundësi me një sen që thotë Allah subhanu wa tala që është ilaq, e pastaj më stëkete ilaq. Dhe të shoni se këto ajet Allah së të ndërshëm, nuk janë rastisht që i ka pru Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala thot wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara Allahu subhanahu wa ta'ala thot ne të shpallëm Kur'anin ti do thot çka është ilaç dhe mëshir për besimtar Kurse qafirave nuk ju shtohet tjetër përvec se çka dëshprim. Pastaj Allahu subhanahu wa taala thot: "Walladhi huwa yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fa huwa yashfini." Kur ai është që më jep të ha dhe të pi. Kush Allahu subhanahu wa taala dhe kur të sëmum ai mu më shëron. Do të Allahu subhanahu wa taala është që t'i ka dhënë urdhër gojës tante të pranon lugën. A nuk e vërtet? I ka dhon
urdhër gjuhës tante që ta çon të pushtushimin. I ka dhon urdhër zorve tuja që kanë barkin tanë që ta tretin ushqimin. Dhe i ka dhon urdhër Allah subhanahu wa ta'ala që të dole jashtë e ushqim. Sikur se 15 vetë të hangër e mësë kishë dole që e ushqim jashtë ka ishim ba. Allah i në rujtë. Për i bret, do të thotë të aj është që jep urdhër, që aj është që me jep të pi Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithë këto begati që i ka kryu Allah subhanahu wa ta'ala prej hajeve dhe pijeve, i ka dhon që ne, neve me hangër, me atë që ne ka leju Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe kur të smog, aj është që me shëron kush? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala thotë në Kur'an, kul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Thuaj, aj është për besimtarët udhëzues e shëruës. Kush? Libri Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj Allah subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala thot që shëron zamrat e njerëzive besimtar. Yashfi sudur, shëron gjoksin. Qysh shëron Allah subhanahu wa ta'ala gjoksin e besimtarit? Nëse merr dhe shikon ajetet çka kanë të bëjnë pa do të thotë në fillim, do ta shoh që Allahu subhanahu wa taala kur ka urdhëruar do thotë që kur ballafaqosh me armikun dhe i lufton armisht Allahu subhanahu wa taala, Allahu do të luftoni ato, boni azab në dorë të juve. Allahu i bën sebab që në dorë të juve më bë armiku azab dhe Allahu subhanahu ju ndihmon juve kundër atyre. Dhe çka? O yashfi sudura qaum mu'minin. Ja shëron gjoksin Allah subhanahu wa ta'ala. Qështë të shëron gjoksin? Bile alek, kër jenë nërvëzu me dikan në shkollë, apo në fakultet, në rrug, atë ka shajt dikush, a ke nejnë pa jakëthi? Ha? Ha? A jenë dalë në herë? Pse? Pse nuk ndalësh që falish? Kër të shajsh, u lirova. Gjoksin, apo? Nuk ju me haram kjo vëta. E, kur ta bësh belajen, ja ktheva dhe rahatohet. Do thotë njeri kur të ketë sprov dhe bela, do të sidomos musliman që janë të sprovun tokat islame, do thotë ai gjoksi besimtarit nuk shërohet kollaj. Nuk rahatohet për shembull gjoksi besimtarit që nuk ka masakruar dhe fëmia, ju ka marrë nderi gruas, i vajzës, i motrës e kështu me radhë, gjoksi aty nuk shërohet. Kur shërohet? E, kur ti hap mirat. Kur ta dënon, Allah bën sebeb ti dhe atë që dënohet ai zullumqar dorë të tuja dhe atë rahatohet shpirti jatë. Lazër të ndërshëm, kur të flasna për Kuranin që është shifa, ilaq për njerëzit, mos mendon dikush se shtash Kurani është libër i medicinës, që medicinë krejt, mjekësi, apo Kurani, edhe libër gjeografisë, ha? A një gjëmetris? Jo, nuk e ka. Kurani është liber i cili të knatë të knatë shpirtin tanë. Liber që të uzon në rrugën e drejtë. A i ka dysa sende në Kuran që Allah subhanahu wa ta'ala i ka cetë, por nuk mujnë ati thore që Kurani është liber e mjekësis. Asi gjografis, asi historis, asa, por është liber i cili të ashëron gjoksin tanë, ta pastron shpirtin tan dhe të çon drejt xhenetit të Allahut subhanahu wa taala. Kur thonë se Kurani është ilaç, nuk do të thotë se ne, për shembull, mos me pi aspirin apo mos me marr mjete të tjera, mos me përdor mjalt, mos me përdor ujin e shiut, mos me përdor ujin e zemzemit, mos me përdor sadakajen, mos me përdor duajen, mos me përdor logjikën, mos me përdor këto sende të tjera. Nuk do të thotë se kur thonë Kurani është ilaç, tash mund njerëz na dhunë as spitalet, as hapat, barnatorët, këtë duhet mi mshelë, s'ka, du thotë. Jo, vlasë të ndërshëm, për Allah, unë subhanahu wa ta'ala, ka bon shkache dhe sebepe. Për këtë, Allah, subhanahu wa ta'ala, Allah, subhanahu wa ta'ala, ka zbrit këtë Kur'an, që të na rënton njeve, që të na pastrojnë mas parit, të pastrojnë atë gjoksin ton, shpirtin ton, zemrën ton. Kur shërohet zemra, pas taj kolaj. Se zemra, vlasë të ndërshëm, smuhët apo një losët ashtu që një losët petki apo kur një losët ki petk me qka e bojmë, me qka e lojmë, ha? Me detergjent apo është i maqin kur të përleje në enet me qka e lojmë? Me sëndjer apo kur të në përglonë gëtë të bori me qka e fshim, me qka e pastrojmë? Me fshins apo do thotë këto si cilë ka një mjet
E kur të na përlongët zemra jon me mëkate dhe gjunahe, dhe kur të na smuët zemra jon, me qka duhet me pastru? Domestos, apo? E minë, krejt minë qitë domestos. Varikin, shkon, krejt. Me njerë duhet me quhe, në tërvenim duhet të spital. Po jo, qka? Merë, lovjem dhe lexon Kur'an. Lexon fjallën Allah subhanahu wa ta'ala, nëse donë të pastru shpirtin tanë. Para mendoje, më ndoj këtu që kejtë e falin 5 kotë namazit. A më vetë një ato që i s'falën, vesh ditë në gjumon. Por që më dhe shenjë, aj, që kejtë që se atë kartë gjumon. Dhe se nësi e vlajmi, që i shenjë në vetën, thëtë, a, sot jëmë raspoloshme, apo? Knoqa, është i qitë. Pse se ka, i ka mungu ati vitamini i mungon. E atit kur tja je pat vitamin ditë në gjumon, e mbat disa sahat. E para me ndo me u falë, edhe qinin, edhe akshomin, edhe jacin, tësë në njesër në sabajnë, e shë se fityra ati fillon të shkëlqen, e shë që raporti ati fillon të ndryshon me njerëzit dhe me Allah subhanahu wa ta'ala. Për këtë është ilaç, o vëllezër të ndershëm, Kur'ani ka ardhur që të na pastron zemrat tona. Pastaj llojet ilaç të vëllezër janë të shumta. Allah subhanahu wa ta'ala thamë që një prej llojeve është Kur'ani që ta pastron gjoksin tanë, ta shëron gjoksin tanë. Prej qka ta shëron Kur'ani gjoksin tanë? Ta shëron prej urejqes, se zemra najherë hidhrohet dhe urejnë dikant. Zemra najherë gjelozan, kjo smunje. A kur t'i lexosh ajetin dhe Allahu që Allahu t'ndalon gjelozin, qka ban ti? A jë minjar e ullëna gjelozin qka e ka. Dhe pastaj Allah së të ndërshëm është që zemra nëjherë dhe thot e kapin disa gripe, e kapin disa gripe apo disa viruse që të cilat nuk largohen përvecse me Kur'an, përvecse me Kur'an, me fjallën Allah subhanahu wa ta'ala. Ato pastaj, a ke po nëjherë vjen njoni të folin, thot qështu qështu t'i zdo me një hiq, vjen aj tjetri t'i zdo me një hiq, vjena i tjetri, thotë Allah, ka thonë Kur'an për nga mirë, ale i sratë, ta pe ullë kryen. Kini vuron? Pse në paqë kur vritet dhe kur beladisen dhe kur prishën burë e gruës, shkujt ta morën krijetarin e komunës, për shkujt ne morën hoxën? Kush më kalzan? Ha? Pse shkujt një doktor, profesor, ta që në dërgjavë në bëllnicën, të në spitalin e shtjetit ta morin, apo të shtjetit e spitali u shtarak, që filoni u ka prish me gruën, hajde ti doktor e qepe varë, në këtan. Jo, për minë në shmu, doktartë. Ato e bëna, i të që varën, se më më thirë më që qepi jatë sërpatsrijeve, në susë një qepi, i kalbët, a këtanë, për vetën teme. I kalbët, susë di june. Por, dë thotë shkone e fkatë hoqëm, se hoqëm, se hoqëa ja je fjallën e Allah, subhanahu wa ta'ala. Ja je fjallën e pengamirit, alej, salatu wa salam, dhe me ta, a i bje razi, se Allah, subhanahu wa ta'ala, ka zbrit kuran, qka tham? Ilaq. Mëshirë dhe bje mëshira në zemrën e ti dhe pastrohen dhe largohen problemet e lesë të ndashëm. Pastaj, Kur'ani është shërim i shoqëris. Kur'ani është ilaç i shoqëris. Si ilaç i shoqëris? Kur'ani është ilaç i problemeve. A nuk ka, nuk kena shoqërin ton plot smuje? Ha? Shoqërin ton e kena smuje në kur vallaj, këta është? është vallaj. është smuja e dashnis. Apo? Jo, me halal, me haram. A kuptan, se ka dashni me halal, ka dashni me haram. A do një midita, ja? Asë tjallë, e një peqar krejtë tua. Do të mjë galzu pa tjetër, se për rezikojni të ratat të gjoj një vetë. E do thot, ka dashni me halal, ka dashni me haram. Dashnia me halal është me dosh grunë të onde. Me dosh në nënë të onde. Me dosh më drënë të onde. A, dashni haram është mi dosh grot e huja, vajzat e huja, me nga rejnë në për kafe, në për tretuare, me shkosh disa këpucë dhe patika, në jarë në i boks, në i qytea ke ha, kuptan, si hindi kujnë rjeta, kuptan, e tona qelbeloa dhe telashe. E, Kur'ani është i, këto, kjo është virus, është smuje që është shëqërin tonë, është smuje shëqërin tonë, është vjedhja, hajdu të loki, është problem shëqërin tonë, është politika. Dhe dhëtë politika, është problem të ne, problem këna në shëqërin tonë, problem familjar, kina probleme të shumëta të cilët e kanë kapluhe shëqërin tonë. është problemi i amoralitetit, zinas. Kusht lërgon për e kësaj?
Kurani se Allah subhanahu wa taala thot mos ju afroni, thot mos e boni, thot mos ju afra, se si ti afrohesh magneti çoçi fuqishëm është do të krijen. Shkon, mos ju afra, se ka shumë energji, edhe shkon. E Allah subhanahu thot mos ju afra. Ka zonë që ka gurzim, ka zonë që ka në tikim. Ase tjetë thot ti mos del të kënajsh. Ate mos dhe ti mos dela që të kënajsh. Pse e? Se jep signal tjetër kund. Kanë thonë disa prej seleve, prej djetarë thonë, kur të pali e kali, ha? Kali, kur të hinglon kali, thot pela pregaditet, bot hazër. Pela, dhe thot parkiret. Dhe thot, kjo problem mu si bet. Për këtë dhe thot kujdes. Kjo problemi në shëqri. Ha, sa palin, e sa knojnë, e rujnë e zonë. Bela, është musibet, kjo është realitet që është shëqri. Ndështë në duket pa për të kesh është, po është realitet. Ne pse jena të udhëzut, se Allah na ka qelë zamra tona, ne nuk lakmojmë bas nderit të huj, ajo tjetër, kjo është një begati që t'ka beku Allah, t'i t'ka nderu. Amen, ka shumë prej tyri që nuk e matin këtë esa. Pasaj dhe me kina problemin a hidut lëkit. Sa shpia thehen, sa njerëzit, sa gjepat huj, mirën, sa telefonat huj, sa sende janë. Këtë kusht të ndalë? Të ndalë dini. Dhe që i ke haram, që kurto dorë. Ska kush kurto në dorë, asot kush vjedhë dhe maj fort. I e pa ta, i e ndrejtë shetë për të maj. Dhe të shkanë. Por të thotë ashtë që me din të Allah sënë të ndalë dhe të ndalë këtë smuje. Ta shëronë këtë smuje, pasaj është problemin politikë, pëse se më qështje të cilët kanë të bajnë me qështjën e dinit të Allahot, subhanahu wa ta'ala, sa praktikohet prej dinit të Allahot, shka bot prej dinit të Allahot, si e shese njërzin fejnë Allahot, pa nevoj. Ha, politikë do të tabja haram kjo, ajo është halal, ajo halal taban haram, të ndronë nejnë, të ndronë ligjet Allahot, subhanahu wa ta'ala, a kush ndronë nejnë dhe ligjet Allahot, subhanahu wa ta'ala, barazi, dhijet, s'ka. Kjo është problem që jena të jetune. E kush ti të nëzirë për këte problemit? Nëzirë libri Allah subhanahu wa ta'ala. Është ilaqe dhe përket kam su Allah subhanahu wa ta'ala. Pas ta kina problemet Allah së të ndërshën, probleme familjare. Sa prej familjeve janë problem? Sa njerëz janë të lashe? A nuk është të vërteta? Plët. Kur dash për jashtë i thuë këto, më ma dashur s'ka. A këpëtan? Veç mjo afrun gatë, ja shëfë shamët kolarja që nësaj gruës. Po valaj. Beloja kërset problemi. Për këtë Allah së të nëjë kush është ilaqë. Thot një mua të tregon. Thot kam pas problem me burin tem shumë. Kam pas problem me burin tem jashtë kufinve. Teri sa mendojshem që me jeta jo në këtu dhëtë mbaran. Ska të nëjë mu. Tha por një mua tërë tha Allah ishë problem. Tha më këshiloj. Tha merë ma i lezo Kuran. Merë mori i lezo surët Bakare. Merë lezo moni Kuran. Tha burin shpisë u këthef ke herët. Problem sa herë, kur vinke me të shojt me belame me probleme. Filoj tha jeta me u shkat ruë, tha hupja ambienti, familjar shpisë, tha probleme në kull. Tha po Allah i kam fillu me lezu Kuran. Tha por në tre pjesë pa të ndojtë surët Bakare. Sa ba drej, ka kësham për lezoj dytë pas dytë. Krija tha duke me më plasë, tha më barkë, me ndojshem se dyqka kam, si shem i shpirë. Tha për shkoj një javë, dy javë, tre javë, katër javë. Tha këthejt një dytë burë i prej shpije. Burë i ka ndru. Raportet tjera me gruan. Raportet tjera, kejt, tjera. Subhanallah. Tha dhe u këthijem në jetën tua normale. Dhe të shiko letzimi Kur'anit në shpi Allah së të ndërshëm, ashtë qëtësi dhe ilaj dhe ashtë që t'i zgjedh problemet tuja që i kënë shpjen tënde. Sa letzohet Kur'anit në shpia tona? Sa letzojmë Kur'an në vërë dhe kena ne me letzue për shdo dit kur qona sabar një faqa apo gjys faqa apo ma shumë? E kena një qëfar a gjosmoni e tjenë gjamin në shkuplë në tërkadar, a i veç letzojmë Kur'an? A dhe pi tham a gjosman, a të zves një pyqje, ishin në ato talibet e mdoj që e mëzojmë Kur'an. Edhe e nësë dikush në Bakare, dikush Ali Imran, dikush... Shë du mi ju dhonë vullnet këtive që janë hoqo vallajve, kur dhe bojna hatme. Tho më një sabër, thash a gjësman? E gjësman le zonë basë ku kuran. Thash, sa mujt që ka një hatme? Unë pëjtë thama gjësman, sa mujt që ka një hatme? Tha hoqë për gjdo jafe bojnë një hatme. Gjdo jafe? Një hatme. Pëjtë thama tive, a pej didi e ja gjitë. Gjdo jafe bojnë një hatme, ullës të ndërshëm. Qishtë dhe t'jem unë dhe ajtë barabar. Kura i gjdo jafe bojnë hatme, në Ramazan a e sos në një hatme. A e sos mjenat. A në më abet kalli june. Në më abet kam brojnë deregjën e Bubekrit dhe Omer bin Khattabit dhe Osman bin Affanit dhe Alis radial. Në më abet për flasë. A në vepra, pak problem. Për këtë allës të dërshë, anështë që Kurani thashë që është
ushërim i shoqërisë që të zgjedh problemet që janë në mesin e shoqërisë. Sa do qoftë që njerëzit të marrin dhe të vrapojnë dhe të ngarrendin, nëse ato nuk e marrin në praktik librin e Allahut subhanahu wa taala, ato do të kenë probleme sa të jenë gjallë. Pastaj Kur'ani Allah të ndershëm është që të nxit ti në, që të zgjedhësh të djosh ilaçe. Allah subhanahu wa taala do të thamë çipi barkit të tjerë do të bletave del lang, lloj-lloj ngjyrash. E thot nëse ndalë dhe i shikon që Allah subhanahu wa taala këtë ajet që na ka prun Kur'an, do të na ka bënë me dije që ti o birri i Ademit, o ti që të dhash mend, o ti që të dhash si, o ti që të dhash vesh, o ti që të dhash hund, o ti që të dhash dur, o ti që të dhash zemër, o ti që të dhash kom, ndalu pak me nda. Do të thot se prej këtyne bimve ka ilaç, prej këtyve pijeve ka ilaç, prej këtyre ngjyrave ka mrekulli, prej këtyre sendeve do të hulumto se ti të dëgjosh. A nuk është e vërtetë që prej habet sauda që ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ato vora e zezë është ilaç për çdo smunje? A nuk o bim? A nuk o që ja ditin e cekëmbajer që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë djalë ta është ilaç? A nuk o shëtë i zemzemit ilaç? Dhe të këto janë Allah së të ndërshëm që na njeve Allah subhanahu wa ta'ala na ka thonë gjdo sen që ka kriju me urtësi. Allah subhanahu wa ta'ala gjdo sen ka kriju me urtësi. Edhe pse ne shumë urtësi nuk i dim, shumë sende nuk i dim. Ne e dim e kini po në spitale? Në spitale. Nësë ndarës është e qudiqme. Petë ku një shilë ato që bëjnë operacion. Murnat me jeshil. Dikont me bardh. Dikont ma vi. Kini po? A thurë rasisht janë? O shkon një urë a vlazni në Angli, janë mitë njerës të ati, ka pas një njërë të mshelt. Njërë e mshelt, janë mitë njerëzi. Se disa o kënë numrit vramëve ati që kanë mitë. Pastaj, kërë kanë ledzu fjarë të Allah, që Allah ka thënë gjennetlitët kanë petë, ka të mandashit, jeshilta, gjennetlit kanë petë, ka të jeshilta, gjennet kështu, gjennet kështu, kanë shkuja kanë dru në gjirën, asoj urës. Se disa përçinu ka paksu e vetë vrasje naturë. Se vetë në gjirën të krejhen. Përshë në gjirën e ma vitë muli, këtë ma vitë krejhen ftoft. Krejhen ftoft. Të risa kanë bodo të eksperimentën këtë, i kanë vesh punëtorët, ja kanë li me mavi, odën dhe punëtorët qatë të jeshët, kanë jetë qatë gratë të temperaturës e kanë pas, kanë zonë kër i kanë patë punëtorët këtë ardë ma gatë, pak ma trashë, ambjeti fëtot. A që jo është grada e nëzërci që i kanë pas të klimës? Do të ndikon edhe në gjërë, këto kretë janë, do të thotë urëci që Allah subhanahu wa ta'ala ka kriju Allah e së të ndërshëm. Pastaj, libri Allah subhanahu wa ta'ala, Kur'ani Allah e së të ndërshëm, është ilaç i cili i prin belojave. Do të thotë që nuk të lënë ti të bish, do të thotë në smuje. Nëse morna dhe shikojmë librin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ka porosit në Kur'an që besimtarit pastrohet. Apo, kur pastrohet? Allah subhanahu wa ta'ala nëse jeni gjunub, apo? Të lafni. Allah, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka nëzit që besimtari të mora abdes dhe pa abdes se në ishë namaz. A nuk është loj pastrëtis? A nuk është dhe pejgamberi sa nuk kanë thonë në hadith që besimtari të latë ditën e gjumon të risa ka khilaf të avadji pa vësun e muakeda ashtë. Dhe të thotë që ti mësë të qëkoj java përve se ti t'jesh i pastër. Kur të vinë mikrobet? Kur të vinë belaja? Kur do të jetë nuk je i pastër, nuk je i lahot, nuk je trupin viran, petkun viran, musteqet viran, ndërsjet la viran. Po, hymë në praftë buzët, ka zëshërë atë të s'ka punë, do të ka zëmasë me vume. A këmë talë, po valoj, për këshirë, a da vazalati ku në të mekon na i në njoj shkurt, a këmë talë bela, e dhe e këtë rini taj, edhe ja do të zripës, ja do të bela bela. A do të kja është, se smuja është, ajo pa pastërti është. Nuk është rasti që në ka urdhru për nga meri sallallahu alaihi wasallam që me kom të i pasën me i mos me rëziku vetën të uj. Mos me rëziku vetën të ndë. E përket që i Kurani është Allah së të ndërshëm që ti të ka bojnë që të rujsh vetën të ndë. Dhe të Kurani është që të ka ndalu mishin e derrit. Kurani është që të ka ndalu alkoholin. Kurani është që të ka ndalu e me angur të softinën. Kurani është që të ka ndalu e amoralitetin e kështë me rallë.
që ti me koni shnohësh. Allah subhanahu wa ta'ala ka zbrit këtë Kur'an që tam udhëzim, mëshirë për njerëzit, në çdo sen që ti dhe unë të jena të shndohësh dhe të pastër Allah së të ndarshëm. Pastaj Allah subhanahu wa ta'ala nuk është rastësisht që kur ka thonë Kur'an wa kulu wa shrabu wa la tusrifu, hani dhe pini dhe mosë të proni, apo mos bëni shpërndim. Pse? Kur njeri smuhat? Kur hashon? Ha, ha, ha. Pastaj? Këtën kur të ashosh mulje zë u ka smuhu, valaj. Kalëzën për një njeri, jo ka një qëfar kopraci, një qëfar të maqari, në Basra, edhe ka thirë mjoni i kapot dojë meksi me mishë edhe me vohë. Odo i ka pas, ka pas, amë të maqar. Odo ki ka hangër, ka hangër, ka hangër me gjithë shumë. Ti ka grafi, fikë, ku është shtëpi huaj, dhe s'to maqar, ka hangër bajkë, tro ka hangër shumë ju ka pi ujë. Ka marrë me pi ujë, pi ujë, derisa u ka helmu. Kur ka helmu, dhe i kanë thonë, "Hajde të shëm doktor," ka thonë, "Jo." Ato në sjellëve kur e kanë pas rrezikin, e ka shën doktor. Atë që më rëbon analizë, doktori thotë, "Ti pacientin e ke me vjell, më u pastrua, nëse do më ushuro." Thotë, "Ja, ti që zvohët e në mishin që ka mangër, ja. Ja vdekje, ja s'ka mi vje vohët edhe mishin. Pra me ndojni, qërë derej që o lezër. E pasaj të smuash, Allah s'ma në të regatone, më hani dhe pinë mosë të proni. Ot, edhe në kësë raste, të dhëtë, pra me ndojni, Allah s'të ndërshëm se njeri ju, duhet të ketë kujdes në ushqimin e vetë, të largot, Allah subhanahu wa ta'ala dhëtë, fa man kane min kumë rridën au ala seferin, fa iddëtu min ajamin ukhar. Allah subhanahu wa ta'ala dhëtë, kush dhëtë për jush, ismun. Apo është në thimë, le të dëgjëroje, do të tjera. Do të dëgjëroje disa dit tjera. Jo në të dit, do të me të rruqë ndjetin tanë. Me të rruqë ndjetin tanë që ti më smuas. A nuk është vërtet se pejgamberi sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala ka të zënë Kur'an që kush është i smun, apo kush ka bela, që a i smun të përdore ujin, që ka thonë Allah subhanahu wa ta'ala? Me mërë t'je mund. Pse me mërë t'je mund? Që ti më së rëzikot jetë ajote. Mos të rrezikosh që të mos të smuash, pra ndoj ki libër që ka zbrit Allahu subhanahu wa taala të ka dhon ti edhe pikat apo udhëzimet që ti do të thotë të kesh kujdes që mos të vish të rismuje. Por lutem Allahu subhanahu wa taala që Allahu subhanahu wa taala të na leton. Pastaj Kurani është Allah të ndershëm shërim nga ngarkimet. Të shëron, si njëri ngarkohet, ha? Si do mos këtë dunjo, ja, Rabbel Alemi. Sa ngarkesa janë sot në këtë dunjo, ngarkesa psiqike, ngarkesa stresi, ngarkesa politike, do kur të gjënë politikë vesh bërtasën, qametohën, lodhën, center, njën i tha, hush, tha, veç këtë rendë botat, vallon, biloj, talloj, tha, këna me botë shket, e këna me ta botë shket, e këna, thashe, unë e thash kur gjo, as lipa, dhe shka dojni, bojni, se nga rkes psikike ka gjunoj shkrijet, se merë gjumi. Këto allas të ndërshoma nuk është të vërtese prej nga rkesave psikike, është paracit smujet e zemrës. është paracit tensioni, e thëmë? Pritisaki. Ava, full në pak shqip. O paracit smuja e sheqeri. Janë paracit shumë sende. Janë paracit shumë sende. E mirë. Kush është që ti largon këtë, të largon shtipjen, të largon smujën e zemë, të largon stresin, të largon ato, kush është? Kush është ajë që të pastron zemrën tënde, të stabilizon zemrën tënde, të mjekon zemrën tënde, të dreton gjakun tënë, shtipjen e gjakun tënë, të dreton, të shëron gjakun prej smujës të sheqerit. Thot Gjafer Sadiq, në radiallanu, thot jam të uqudit me një njeri i cili frigohat dhe nuk drejtohet drejt Allahut. Frigohet, nuk drejtohet drejt Allahut, ku Allahu thot Kur'an, "Hasbunallahu wa ni'mal wakeel." Ne mbështetim Allahut dhe nuk ka mbrojtës më i mirë saj. Thotë, "Çu di janë tutut, a nuk i mbështetet Allahut, Allah Allah." Thotë, "Është e çuditshme thotë, nuk është vërtet se Allah subhanahu wa taala alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel." A nuk është vërtet se njerëzit kanë thonë, "Ej, frikoni se këtë çufar që mbledh kundër jush." Valla te lashe, probleme keni, ju e dini apo? Probleme keni. Ha? Çka ka thonë? A ti ve vazhdo me iman, ju ka shtu iman, ju ka thonë neve na mjafton Allah subhanahu wa taala dhe me të vërtet neve na mjafton Allah subhanahu wa taala. Thot, jam të çudit te një njeri i cili ka belaja, ka mërzia, ka të lashe dhe nuk drejtohet drejt Allah subhanahu wa taala.
Thot, ha? Thot, a nuk thot Allahu, la ilaha illa anta, subhanak inni kuntu minat dhalimin. Ki halë, ki e derte, t'ka shojtaj, t'ka mërzitaj, s'ta ka këthi borgjinaj, je i dhnu me atë, t'ka randuaj. Veç mës të martë në kam, dhe ta shohe. A, ka pun me mu. La ilaha illa Allah. Thot, pse nuk dretohet e fjallë Allah, të dhe, o, zat, nuk ka Allah tjetër, që emi rëton adhurim përveç dhe subhanak, ti je pat me e të jarab. Inni kuntu minat dhalimin, une me të vërtet isha prej atyve të padrejtve që kam bo padrejtësi. Cili prej nesh nuk ka bo padrejtësi? Cili prej nesh nuk ka bo gjuna? Allahi, zbesoj. Dhe të pagabimësia ka hinë vora ditë ku ka hinë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pa si cili prej nesh jena që gabojnë. Po ma i mirë është ai që kthehet Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, fastajabna lahu wa najaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunji al-mu'minin. Sot dhe ne ju përgjegjëm ati dhe ne e shpëtuam prej kësaj halli, prej këtoj derti. Wa kadhalika nunji al-mu'minin, dhe kështu ne i shpëtojmë besimtarët. Kështu ne i shpëtojmë besimtarët. Ne nëse ndalna së zukos na pranton. Sa Allah subhanahu në historinë kina plot të mbushur të rënditve të sotmit, se si Allah subhanahu e ta'ala i ka shpëtu besimtarët. Edhe pse këtë kufri ju ka qënë ka. Tëri atë ditë, kur ka dosh Allah subhanahu e ta'ala të thotë kun fe kun bon dhe bon, apo shkot të Allah subhanahu e ta'ala dhe shkon dhe mbaron jeta e ti. Pas të i thotë në Gjafer Sadiq, thotë jam të uqudit për atë i cili që është bo në i kurth, a është bo në i trafti, dhe i nuk drehtohet drejt Allah subhanahu wa ta'ala dhe të thot, wa ufawidhu emri ila Allah, inna Allah e besirun bil ibad. Thot dhe unë qështën time, ja dërzon, ja lëndor, Allah subhanahu wa ta'ala, se me të vërtet Allah subhanahu wa ta'ala, është që din halin e njerëzve robëve të vetë. Për këtë Allah së të ndërshëm, ne qdo hal, qdo dert, du t'i këthin Allah subhanahu wa ta'ala, a nuk janë këto, e mënirat, metodat, se si njeri ju duhet të pastroj vetën e vetë, të shëroj vetën e vetë, cëlloj prej mjekve vlasë të ndërshëm që ka mundësi që të beloja me t'i hekti. Ha? Shamzor është. Shambelo. Po ashtë vlasë të ndërshëm, Kurani është shqecim, Kurani është ilaq për shqecimet. Asot sa njerëz janë shqecum, sa njerëz janë me stres, sa njerëz i sfejnë pa leksion, e thonë leksion ma time që e këtë qëtë, të rezi, pa, ka këtanë, e banë të haroj e dynjonë, sa njerëz i sënë flenë pa tjeza poma, sa njerëz i do të veshme një cilja flenë, është të qudichme, këtë dhe nuk ka mundësi, vallahi, asesi, që mund të ashëroj e dikush, është problem, këtë e vetëmi është, libri Allah subhanahu wa ta'ala, vetëm është libri Allah subhanahu wa ta'ala. Tregojnë Allah së të ndërshëm për një doktor i cili i ka jetu në Amerikë dhe thot, kemi provuar Kur'anin të njerëzit të cilët kanë stres, kanë shqetësime, kanë halle, kanë derte, thot 97% ka dalë që Kur'ani është që i qetëson ato. Kur'ani është që i qetëson ato. Pse? Se në trumë, apo ka qeliza në trumë, apo ka gjaki, ka sen, edhe ka virusa. O, kështë shënë di medicinë, mos hinë nga trofë në anën medicinë këto. O, të do ka problem ka, të do virusat ma të qelizat. Ishtë interesat se kur po letëzovë ke Kur'an, kur po dëgjoshin ato qelizet Kur'an, o aktivizovëshin. Dhe këshin qitë në foto, se qisho qeliza e qetë, dhe kur lezovke Kurani, e qitë ke një loj drite dhe o aktivizovke, subhanallah. Dhe pasaj virusi, kada shka. Sa prej nesh jena që lezojmë Kurani? Dhe thot, ato janë pak o vlesë të ndërshëm. Për këtë arsye, duhet që besimtari dhe thot të jetoje me librin Allah, subhanahu wa ta'ala. Atër nëse ne jetojmë me librin Allah, subhanahu wa ta'ala, atër dhe të bovë në një shoqëri e shëndosh. Një shoqëri e shëndosh. Po ashtu prej smujeve që i shëron Kurani Allah së të ndërshëm, ashtu rukja, do thot, apo që i shëron prej sihrit, apo prej mësyshit,
apo prej hasedit ashta që të shëron kush libri Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe lusëm Allahun subhanahu wa ta'ala që Allahu të shëron gjithë ato të cilë kanë halë dhe derte dhe probleme. Atëherë, nëse jetojkim me librin Allahut, e qismin praktik librin Allahut, a i kona ki liber që në eve në izdjeth ka probleme tona dhe jeton dhe gjallrohet një shoqëri e shëndosh. Kur te të shoqëri e shëndosh, qka ban? Atëherë ajo shoqëri është që sëndon në tokë. A më kur ti esh i smunti, qka do të me bon? Ja babën, ja vlaj, ja ndimën e shpejt, se ti si në gjithë për vetën tënde, qish di ndimojsh ati, ti vetë je i smunt. E për këtë do të libri Allah subhanahu wa ta'ala është e cila të shëqron, të shëron nëse ti jeton me to. Ta është Allah së të ndërshëm, do t'i cekmi dy sanjarje të cilët janë shëru me librin Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe pse nuk janë konë smuje dysa, të cekë në për gjdo problem, dhe do të smuje të sihri, të posë të kush mendonë, se vetëm sihri, kush ko në i shejtani e gjino, me kuran shëruhët. E ajë cili ka virusa, ajë cili ka tumor, ajë cili ka kancer, ajë cili ka bela, ajë cili është gushtu në dënjo, ajë cili... I nuk kanë shtetëm ato, lasë të ndërshëm. Të rëgohet një njarja, një vajzë, himde ka pasemnin e vogël, është kanë dhe thotë në Kuwait, ka doshë Allah subhanahu wa ta'ala është provu me kancer të njona kam e saj. Të njona kam e saj. Tëri sa janë bo analiza, do të në Kuwait, dhe kanë po që nuk ka mundësi që kjo të shërotu, dhe pastaj kanë morë dhe kanë quë në Amerikë, dhe atje kanë po analizat dhe kanë po dhe shpenzim dhe hargjim, tëri sa 1.500.000 dollar ka shpenzu kjo familje. 1.500.000 dollar ka shpenzu kjo familje dhe ka po që me të vërtet nuk ka mundësi. Pastaj tëri sa japën barnat, hapin e parë, kategorin e parë, nuk ka zgjedhje. Kategorin e dytë të smujas, dhe të shonë në mjekim kimik, a i të shonë mjekim kimik, dhe thot e mirëshin dhe edhe me atë nuk ka. Tëri sa vjen kategoria e fundit dhe i thonë që pa tjetër mi u prej koma. Pa tjetër kësoj vajzës mi u prej koma, për ndryshës ka mundësi. Një natë prej natëve, nana e hindit, ishte shtrim në dyshekin e saj dhe filloj të mendoj për vajzën e saj të vogël. Filloj të notoj e thell në detin e andrave dhe shifke vajzën e vetë hindin se njësë kur du t'i prejtë kama, qish dhe jetë me pataricë. Njësë kur t'a shohë që shoqët e saj janë me dykom, a jam e shtak. Njësë kur t'a shohë në moshën më të mirë, ajo pa kam. Pasta i fillova tha të qaj natën terisa e laga dyshekin tim. Tha u qova prej atoj notimin që isha dhe kërkova mbrojtjet Allah subhanu wa ta'ala. Tha shë u dhe bilejmi në shejton e rajim. Tha por unë i kisha haru njëtën timin një sen. Kush thot? Nona hindit. Hindit. Thot pse nuk bëj namaz istihara? A mi apre kamën vajzës time? Ajo. Tha jam qu dhe kam bo namaz istihara. Kur kam bo namaz istihara, pas taj tha një esri ti mora i natë këti ilaqë që i përdor vajza ime. Zdu ilaqë, hish një barnat. Qysh more, s'po du vajzës të ima s'komën mi apre as barna mi dan, ha? Thot dhe ta qoj të një hosht i lezën Kur'an. Ka marë vajzën e vetë, thot dhe kam qu ta i hoxha dhe ka fillu me lezu Kur'an i hoxha. Tha i lexon Kur'an, tha dhe e frinke në kamën e saj ku e ka kanceri. Tha kam shku dy seher, tha lexoj këtë hoxha dhe e frinke në kamë dhe pasta e frini një vaj dhe tha fillo ta lish kamën me vajnë që cilin e bani rukja apo i lexoj a i hoxha. Pas dysa kohë tha filloj, tha vajza mu promesu kama. Po në të mjek të ty, thënë kjo e pamunshme. Pastaj, tha kimi shku të thot në spitalet ma të njohura që janë dhe i kanë thonë mjekët, ka thonë jo, kjo më premesim ka, e që diqme, flokët ju këthi janë, jete ju këthi, filloj vajzat hjecje, ato që ditë, a më në hoxha së që ditë? Pse së që ditë hoxha? Se Allah subhanu wa ta'la ka dhëmë Kurani është ilaqë. Pastaj, mjek i kresor dhe që e ka pa e,
ka thënë është e pamundshme, du me pa me sytë e mi atë vajzë, dhe e ka pa, kur e ka pa atë vajzë, hendin duke vrapu ka qëtit. Ka thënë, ku shukon e mjek që të ka shërue, cilët parë në e në kanë, ka thënë, libri Allah, subhanahu wa ta'ala. Kurani. Kurani, Allah, së të ndërshëm, është ilaqë që të shëran, për ne e harojnë Allah, subhanahu wa ta'ala, e harojnë a kryuasin e tokës dhe qjelit, e harojnë atë i cili i kryoj krejt se bepe, e harojnë Allah, subhanahu wa ta'ala. Kurse, është një artist e gjiptas, humorist, dhe donë Allah, subhanahu wa ta'ala, e spravan, ka sulm në trumë, 9 vite në karik, 9 vite në karik, s'ka lëviz. Por kush e ka ditë sekretin dhe urcis të kësaj sprove? Askush, përveç Allah, subhanahu wa ta'ala. Ki person, gjatë 9 viteve në karik, është bo hafëz i Kuranit. Kur ka bo 9 vite, e ka kri hifzin, e ka një vetën se diçka ma mirë është, dhe ka fillu me hec. Ka fillu në jetën e ti të kthejt, dhe ka thonë, mu nuk përdori komedi, humor, për vetë se duke lexu Kur'an, ose nëse ka diçka nevoj në aspektin e dinit me ndimu dinin, ose vetëm dhe të lexoj Kur'an në përgjamia. Shiko, kush e shëroj këtë Allah së të ndërshëm? Pare pa, spitale pa, mjek pa. Pse së mundën me jaxhet zgjedhjen? Ku shuru? O shuru me librin Allahut subhanahu wa ta'ala. Tërgon njëni prej hoxhallarë dhe thot, isha një natë duke bisedue, duke ligjëru për çështjen e kaderit, caktimit Allahut subhanahu wa ta'ala. Pas ligjëratës thot, më lajmërohet një motër dhe po vet. Thot hoç, un jam e sprovuar që 3 vite. Jam e sprovuar, pa më falin, para 3 viteve jam martuar me burrin tim. Dhe pasi e martue, burë jam ka uthtu jash, do sot Arabisë Saudike. Thot, kur është këthi burë jam, është këthi me idz, me sid. Thot, pas tre mujet martie e sësta, e këpash zunat lodhna, nuk jam mirë, dhe përshkëm në për spitale, dhe për marë në analizat, dhe thonë që ti e smund me këtë smuje. Pas te kanë marë analizat buritem, dhe kure panë që atë smuje, burë jam a kanë gjitë. Subhanallah. Pra mendoj një vëllezër të ndershëm, duke ku tham që Kurani është që të shëron shoqërinë, do të ndalë, të bën haram, e ki s'ka ngu, kështë qërë sprove kartë, lene se vetë, e ka sfravu edhe kanë, bashortën e vetë. Tha ma të regojnë gjarin e saj, pas taj, thëke, vëllaj o shekh, që 3 vite ne jemi të shkun lindje dhe në përendim, kina hargjue 1.500.000 rial, thot kina edhe nuk ka zgjedhje. A kurse ti në ligjëratën të ndë e folë për kaderin Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhi tha i thash, thash, unë e përflasë në kaderin Allah, në saktimin Allah, se unë jam që i besoj Allahut. Se Allah, thot, se Allah, Allah është një i cili vetëm jashtë që e meriton adhurimi, nuk ka shok tjetër. Ajo është sëndosi tokës dhe qelët. Dhe ato e të është që a këtoni të kohën falemëndërin dhe aj është që shdo se nuk ka kriju me kader dhe me mas, me caktim. Thot dhe i thash, ka thoni për në kej më lëgjozi, jep një Allahut që ka donë, ju jep Allahut që ka të dojni. Jep i Allahut atë që e donë, të jep Allahut së përnë ti që ka donë. Thot përgjigj një Allahut në thirjen e ti, ju përgjigjet Allahut subhanu vëtëra juve ju kur të thirëni. Tha pastaj i thash, dua prej juve që të vazhdojni dysa muj dhe thot në ketë program. Thot ha? Thot e para, dhe thot 24 orë të rini me abdes ti dhe bashortja jote. 24 orë prish me abdes ti, dhe thot pa abdes më smenej. Ja. E dyta thot, gjdo her kujtojnë Allah subhanahu wa ta'ala, thuj subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Për sërit një, 50, 60, sot mujni, gjatë ditës, këtë do të të me madhru Allahun subhanahu wa ta'ala, e treta tha, vazhdojnë në sadaka, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, dahu mardakum bis sadaka, mjekojni të smurit e juve me sadaka, se sadaka janë që të largonë sprovën dhe belajen, dhe e katërta, lufdronja Allahun subhanahu wa ta'ala.
Thot kanë vazhdu në këto pika që i ka këshilu Hoxha, thot pas dysa dytve, thot në lajmërohet qajë motër dhe më thot, Hoxhi nderuar, jam të një vetën rahat dhe e qetë, subhanallah. I thash, kam mës me një të vetën tonë rahat dhe e qetë, kur ti jetë jetu e me Allah, subhanu e ta'ala. O të dhikri jotë, gjua jotë e dhikër, namaz po, e me abdes po, këtë një badet, kam mës me kone qetë, si levent ati drejtë që ti që kërkund me të po vizvese, edhe ti e kembush shpirtin tanë që të të shi Hislamin të i mija, që shka nevoj trupi për ushqim, ka shpirti për me përmend Allah, për dhikër. Thot pastaj, pas dysa kohve, më ka lajmëru dhe më thot Hoxh kina kanë në spital, mjekeshe e cila është përgjece për smujën tonë, ne ka qitë rezultatet që jeni premesue, është largu smuja, subhanallah. Edhe pse kjo smuja rrezikshme, shiko, kur ti nështrosh Allah, subhanahu wa ta'ala, kur të pendosh sinqerisht Allah, subhanahu wa ta'ala, kur të kesh bindje në Allah, subhanahu wa ta'ala, atëherë Allah, subhanahu wa ta'ala, është që të shëran, të regon një motër, thot, kishim problem, thot, në martes, tëri sa, dhe thot, të i bam, thot, ka 40 vite, s'kishim martes. Dhe për në këshilon një motër, thot, lecioni Kur'an shpjen tuj. Lecioni surët e Bakara. Thot dhe kina fillu me lezu surët të Bakara, lezu, për dytë lezu, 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 lezu. Kur një natë thaj njim një ushtim, ndozhi, bum! Ta të rishpru me, kina do në shpi, kërkona për dhoma s'ka. Kina do në borë s'ka. Kur për shofna, një drun u ka shkull në borë. Drun, ju ka shkull vetë. Tha ku për shkuj me pa drunin, qka me pa? E kemi gjithë një kese, thot, me loj, loj, sajne, dhe thot, gërdiqme të cilë që është bo sihri. Ka pas në të rajnë të pëjmës. Kush e boni këtë me nëzërë majdano lezër? Allahu subhanu wa ta'ala. Libri Allahu subhanu wa ta'ala. Edhe pse njerëzit shumë kanë bazë të rukje gjitë, filon rukje gjitë e fort, filon i ka pravoj, filon i valla kishë një metod tre, filon i e kishë të strujën, filon i kishë kabeli, filon i e ka zike thajken, filon i e ka zike shërvetën, filon i këto janë ma abeti, o më ndërshën. Këto janë ma abeti. Mështetë të Allahu subhanu wa ta'ala. Bështetu kryusit tokës dhe qielit. Bështetu sinqerisht. Ledzo Kur'an sinqerisht. Wallahi billahi t'Allah t'Allah subhanahu wa ta'ala. Kameta qitë zgjedhin dhe problemin tanë. Pastaj Allah së të ndërshëm. Regon një tjetër në person që ka pas njësve probleme. Familjen e vetë. Gjdoher kanë pas të lashe me gru, me fmi, me aton. Problem. Edhe të regon një shekë thot. Lexoj një Kur'an, kanë marrë me lexu Kur'an, lexo Kur'an, lexo Kur'an, lexo Kur'an. Do të papritot në sallon ka plas te piki. Në sallon te piki ka plas. A do tha u tutun? Po dhe po i thirrna babun, "Mbi ecë kanë do ndihmë se bet ka do të shka te piki ka plas pllaka brenda sallon." Shish morë pllaka brenda sallon me plas, me gjithë te pik. Thot po valla kur vin, a ka dal. Mos pre ka ndaj hoç, ta psih. O gjo, apo vjen me njërë ka shpija, që ka plas kur pikëshirë, vejpra të sihrin mrenda në shpija kanë shti. Që kur takohen ati, më përlandër me zveti, mësë me konë qepë, mësë me konë trahatëshëm, me bobella, kush i këj pastroj? Fjale Allah, subhanu e tala, Allah, subhanu e tala e shëroj. Po ashtë të vlesë të ndërshëm, edhe kohë mbaroj, është edhe një motër e cila ka pas probleme çështjen e shtatzanisë, zotë pse shumë njerëz i kanë problem, ankohen problemin e shtatzanisë. Tregon një motër, thot pasi që martu një vit, thot në vitin 2000, do të thot 24 novembër vitin 2000, thot kam pa, do thot vetën time që kam bërë shtatzan, po e pash gjatë kësaj shtatzane pam problemin, fillova dhimbjet e mia dhe pastaj kam shkuar në mjek dhe më kam pa që është fëmia jashtë mitrës nanës. Edhe dësh patjetër do të më abortue, për shkak se gjakderdhjet, do thotë, që i ka pas. Pastaj, thotë, vitin 2001, një nda sot pata problem dhe abortova me fëmijen, prapë në vitin tjetër, 2003, patë pata problem, nuk isha mundësi, teri sa kom shkuëm, do thotë, në Hindi, do thotë, dhe atje, do thotë, Mumbai, do thotë atje, do të konë një mjekeshe cila është kujdes për mund, teri sa më ka pronë rezultatit dhe më ka thonë, ose me nëzirë mitrën kret, ose me shishe, me shishe, akotak. A dhaje të dhjetë refuzan, përshka thëtë se të dhjetë në haram, dhe pastaj duke kërkuj lashtë, a gjeta një hosh dëgjova, i cili bojnë kër rukje, me si pas shëriatit, dhe pastaj kam shku të ajë dyherë me në jaftë, dy vjetë me radhë dhe alhamdulillah tash jam shtatë zonë dhe nuk kam asë një problem. Thëtë lusë Allah subhanu wa ta'ala që Allah subhanu wa ta'ala
të mjape këtë vlatë e vlatë të kajrit. Lëzë të ndërshëm, do të e pomne që Kurani është me të vërtet libri Allahu subhanahu wa ta'ala i cili të bje shërime. Atër, ku janë ato të cilët kanë dëshi që të kenë fëmi? Ku janë ato të cilët që kanë dëshi të jenë të lumtur në këtë dunja? Ku janë ato të cilët dunë me të marë dheqe dhe nonqe fakultet dhe dunë me marë pensje në për shkollat të mesme? Ku janë ato të cilët me vite janë që vuajnë në për spitale? Ku janë ato të cilët kanë probleme me siher? Ku janë ato të cilët s'kanë rahati në shtëpite veta? Le t'i kthejnë Allah subhanahu wa ta'ala, le t'a lexojnë Kur'anin, se Kur'anin me të vërtet është ilaç. Dhe lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të banë Kur'anin pranver e zemrave tona. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah është përblet për sabrin dhe për sakrificën dhe mundin. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allahu në e fali mëkatët tona dhe të në bashkon gjennë të firdaus. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala që Allah të ndimon vlezrëve tonë kuda që janë kam të jafërcan dhe me fitore inshallah sa ma shpejt të gëzon dhe safët të tyre Allah të jafron zamrat të tyre të bashkon dhe një dit syri i muslimanve të gëzohet. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah ju shpërbleft, Allah ju dhashtë mira.